Adi, rrat part të falenderoj që mbajtë premtimin dhe si që më the kur da qosh në kushtetu se do të vishte kun unë erdha të ty për të asjaruar, po dhe unë mbajta premtimin dhe qova në gjukat kushtetu se si që kisha premtuar. Në fakt ka qenë një nga momentet më të rëndësishme, ka qenë një pun voluminoze ku për herë të parë po theme kam djerë veten përfaqësuese mirëfillazi e popullit, sepse jam ulur dhe kam shkruar dhe vetë për interesin publik, duke qenë se e njoh çështjen shumë mirë dhe më pas jam konsultuar me 4 avokatë të shkëlqyer, të disa ti dhe i ke pasur në studio për këtë çështje, të cilët kemi përfunduar një padije e cila është 50 faqe për të kuptuar se sa e thellë është shkelja që unë e them këtë element. Është e shoqëruar me 3623 faqe prova të pakundërshtueshme, letra zyrtare, statute, marrëveshje, atë që përfaqëson Fondacioni për Menaxhimin e Butrintit, të gjitha shkeljet, dhe të kujtoj vetëm diçka, në gjykatë kushtetuese ne kemi çuar vetëm shkeljet kushtetuese. Ndërkohë që shkeljet janë të pafundme edhe jashtë asaj që është pjesa kushtetuese. Eksakt. Atje ne jemi munduar të përfshijmë elementet kryesorë që është prekur drejt për drejt kushtetuta, interesi publik dhe ajo që quhet, po them, identiteti jon kombëtar, sepse Butrinti është pjesë edhe identitetit ton kombëtar e trashëgiminisë tonë të përbashkët. Kemi argumentuar se kjo marrëveshje, ligji 50/2022, e nënvizoj këtë sepse ministra sot ka qenë në një studio televizive dhe ka munduar të hedhi disa dyshime të çuditshme, duke thënë që kemi hedhë një ligj të vitit 2018. Nuk është e vërtet, ne kemi hedhë në kushtetuese, më kam quar në kushtetuese drejt për drejt ligjin 50/2022 për koncesionin e Butrintit dhe është ligji që ligjin të cilën e ka lobuar Granofi, po ti bën fjalë për atë ligj. Eksakt, ai ligj, sepse ai ligj ka dhe një ligj tjetër të 2018-ës që është dhaj antikushtetues, po aty ka kaluar koha dhe nuk mund të merrem për këtë, përveç se të kërkojmë ta ndryshojmë brenda parlamentit, siç e kam kërkuar unë, se kam filluar një nismë tjetër ligjore brenda parlamentit për ndryshuar atë ligj, nenë dhe atë ligjit që i hapi rrugë fondacionit. Për nismat që merrni brenda parlamentit, sepse na vjen shumë për të qeshur, nuk e di pse.